së inceneratorëve gjatë gjithë kësaj kohe. Në fakt, Partia Demokratike e ka nisur denoncimin e kësaj afere tashmë prej 5 vitesh, por Komisioni i inceneratorëve i ngritur në kuvend e ka vërtetuar atë që PD ka thënë në këto vite, që qeveria Rama vodhi 430 milion euro qytetarëve shqiptarë. Sot për para jush do t'ju rendis fakte dhe prova që Partia Demokratike ka nxjerrë dhe do t'i vendosi në dispozicion si të publikut, ashtu edhe të prokurorisë së posaçme antikorrupsion të SPAK-ut, sepse në fund të konferencës që ne kemi së bashku, ne do dorëzojmë dhe padi penale në SPAK. Sot bëhet fjalë për të shpjeguar skemën korruptive mafioze me mbetjet e qytetit të Durrësit, që ka të përfshirë si përgjegjës direkt zonjën Emiriana Sako. Gjithashtu, pjesë e grupit strukturuar kriminal dhe zotin Alqi Blako, që është po ashtu i përfshirë edhe në këtë skemë të mbetjeve të qytetit të Durrësit. Duhet kujtuar që ju e keni parë besoj, që zonja Sako u paraqit në komisionin hetimor për inceneratorën dhe nuk arriti dot që t'i përgjigjej pyetjeve të anëtarëve të komisionit dhe u largua pa dhënë përgjigjet që kishin nevojë qytetarët e Durrësit, por edhe qytetarët e gjithë Shqipërisë për të dëgjuar. Dhe kjo është pjesë e padisë tonë penale, refuzimi për t'ju përgjigjur pyetjeve. Skema korruptive o mafioze me mbetjet e qytetit Durrësit ka nisur më datën 10/7/2018. Me vendimin 533 të këshillit bashkiak të Durrësit, i cili i drejtohej komitetit të akumit për të shpallë gjendjen e emergjencës dhe për të gjetur një zgjidhje alternative për sa i përket mbetjeve të qytetit Durrësit. Dua t'ju kujtoj datën 10/7/2018. Dhe nga data 10/7/2018 ku kishin evidentuar dhe prisnin këtë që do të ndodhte më pas me mbylljen e Porto Romanos dhe nevojës për të depozituar mbetjet e qytetit Durrësit në një vend tjetër, deri në datën 10/6/2019, pra një vit e gjysmë, nuk është bërë asgjë në këtë drejtim. Një vit e gjysmë që Emiriana Sako me veprimet dhe mosveprimet, në këtë rast me mosveprimet e saj, e ka çuar Durrësin drejt një katastrofe mjedisore, duke e mirë menduar këtë që kjo t'i shërbente më pas gjithë aferës së inceneratorëve për të çuar punë në dy drejtime, siç unë do t'ja u shpjegoj. Tek i njëti person, tek inceneratori që nuk ekziston i Tiranës, pra te landfilli i Sharrës. Në 10/6/2019, pra rreth një vit e gjysmë më vonë pas asaj që vetë Bashkia Durrës kishte parashikuar, Këshilli Teknik i Akumit, pra zoti Alqi Blako, sepse në atë kohë zoti Alqi Blako ishte drejtuesi i Akumit, nuk ishte më sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, vendos mbylljen e Porto Romanos, dhe ndërkohë, si që thash, nuk është marrë asnjë mas dhe asnjë vëprim në lidhje me pasojat që sjellë mbyllja e vend depozitimit të mbetjeve në Porto Romano. Për Porto Romano, në 16 tetor 2019 hapet një tender, i cili mbyllet përsëri, pa fitus, dhe eri hapet në datë 16/10. Në datë 27/10, dalin fitus me një tender me negocim pa shpallje, pra duhet thënë edhe ky tender negocim pa shpallje, me vlerën 15 milion euro, shpallën fitus dy kompani, Delmare SRL dhe Victoria International. Desha t'ju kujtoj që Delmare SRL është kompania hartuse e inceneratorit Tiranë. Pra, edhe Porto Romanon ja japin kompanisë së lidhur, kompanisë hartuse të inceneratorit të Tiranës. Pra, kjo është një nga fijet e shumta që lidhen me inceneratorin e Tiranës. Edhe kjo me negocim pa shpallje dhe SPAK-u është duke hetuar
dhe në fakt duhet kishte arritur që t'i jep të publikut një rezultat edhe në këtë hetim, është duke hetuar akumin për këtë tender që është bërë dhe për këtë procedur me negocim pashpallje për një vlerë 15 milion euro, pikërisht për kthimin e Porto Romanos në atë që e quajtën Eco Park. Në 15 maj 2020, Bashkia Durrës ndërkohë vazhdonte dhe depozitonte në Porto Romanos sikur nuk e dinin që do mbyllej. Dhe në 15 maj të vitit 2020, Ministria i kërkon e paralajmëron Bashkinë Durrës që të ndaloj depozitimin në Porto Romano. Kjo bëri që Bashkia Durrës të shikonte dhe mundësit të tjera për depozitimin e mbetjeve. Pra ndërkohë që gjoja dihej që me datë 10/7/2018. E kujtoj këto për të kuptuar sepse kjo neglishens dhe ky keq menaxhim ka pas një qëllim të vetëm që lidhet me rënjët e këtij grupi të strukturuar kriminal për të çuar paratë te inkineratori i Tiranës. Brenda territorit u vendosën disa mundësi, siç ishte Vadardha, Fushbiza, Gryk Miniera në Manc. Ato u hasën me protesta të banorve, sepse ishin skenare jo të mirë menduara, ndërkohë që vetë Bashkia Durrës në planin lokal kishte tre skenare që mund t'i kishte marë parasysh në kohën e durë dhe t'i kishte ndërtuar, që ishin edhe me kosto më të ullët se sa skenari për t'i quar në landfillin e Sharrës. Dhe bëje fjalë për të krijuar landfillin e Sukthit dhe për të krijuar landfillin e Gjepalajt. Këtë nuk e morën parasysh, as Bashkia Durrës, as Akumi, pra as Sako, as Blako, as kush, por morën parasysh quarjen, me atë që ishte kostoja me lartë, quarjen në landfillin e Sharrës, që parashikonte një kosto shumë më të lartë se ajo 11 milion euro e landfillit Sukthit dhe 5.2 milion euro e landfillit të Gjepalajt. Edhe për këtë ne e pyetëm në komision zonjën Sako dhe ajo tha që nuk kanë përgjigje. Se në fakt nuk ka se si të justifikohet para qytetarëve Durrësit, sepse e keq menaxhon paratë, sepse nuk zgjedh skenarin me kosto më të lirë. Për të vazhduar aty ku e lam pra tek protestat që ndodhen, atëhere Bashkia Durrës i drejtohet inkineratorit të Tiranës. I drejtohet inkineratorit të Tiranës dhe i kërkon që të depozitojë mbetje për shkak të kësaj emergjence, ndërkohë që gjithçka pritej, të depozitojë mbetje në një periudhë një javore sa të gjente një zgjidhje. Ndërkohë që duhet thënë që gjithë kriza është e krijuar nga keq menaxhimi dhe nga mungesa e vendimarrjes. Gjithashtu, Këshilli Bashkiak i Durrësit i kërkon qeverisë subvencionimin e tarifës për një periudhë 10 vjeçare, pra kërkon miratim për një mbështetje financiare nga qeveria shqiptare, pikërisht edhe këtu për landfillin e Sharrës, pra e paracaktuar për landfillin e Sharrës, dhe nga ana tjetër çon mbetjet, po them në një periudhë një javore që ishte programuar, në fakt e çon për një periudhë një vjeçare, në landfillin e Sharrës, pas një pagesë. Ndërko, pra pas një tarif, dhe është data 7/6/2020 dhe data deri në datën 14/6/2020, si që ishin shkresat midis koncesionarit dhe Bashkisë Durrës. Më pas, i dërgon kryetari Asako, i dërgon Integrated Energy, pra shoqërisë inkineratorit të Tiranës, një shprehje interesi për një tarif për depozitimin. Dhe ata japin një tarif 24 euro. Ndërkohë që ju e dini fare mirë që tarifa që zonja Sako pranojnë komision është 29 euro dhe ndërkohë nga shkresa dhe nga to që paguajnë është shumë e lartë se sa kjo. Në të njëtën kohë, Bashkia Durrës dhe Akumi i rekomandojnë, pra edhe Akumi i rekomandojnë kryetares Bashkisë Durrës që të hyjnë negociata me koncesionarin e Sharrës. Kujtoj edhe një herë që në atë kohë Akumi drejtohej nga Zoti Blako dhe në landfillin e Sharrës, po në të njëjtën periudhë, punonte si inxhinier pranë inkineratorit Tiranës me një pagë 10 milion lekë dhe babai i Zotit Blako, Zoti Edmond Blako. Po ashtu, Bashkia Durrës
vazhdojnë tratativat me land fillin e sharrës dhe fillimisht hap një tender me datë 9 tetë 2021, hap një tender me vlerën 3 milion euro, të cilën e mbyll. Dhe këtë e kishte parashikuar për një periudhë 12 mujore. Këtë tender e hap dhe e mbyll në mënyrë të mbështershme, pra pse nuk kuptohet se pse e mbyll këtë tender, dhe rihap një procedurë tjetër prokurimi me datë 11/9/2021, përsëri në shkeljet ligjit me negocim pa shpallje. Në këtë rast është katërvishuar vlera, pra bëhet fjalë për mbi 10 milion euro dhe kozgjatja e kontratës është 48 muaj. Dhe kanë parashikuar depozitimin e mbetjeve 320.000 ton. 320.000 ton i bie që bashkia e Durrësit parashikon që për 4 vjet çdo vit të ketë mesatarisht rreth 80.000 ton. Ndërkohë që kjo nuk është sasia që bashkia e Durrësit ka deklaruar që ka mbetje në qytetin e Durrësit. Bashkia e Durrësit i ka kthyer përgjigje qendrës faktoje pikal në informacionin që këta i kërkonin zyrtar, pra me një email zyrtar, dhe i ka thënë që për periudhën 2015-2020, pra një periudhë 5 vjeçare, ne kemi pas mbetje në sasin 288 mijë ton. Për vit neve kemi mbetje mesatarisht 38 mijë ton deri në 40 mijë ton. Pra kanë dyfishuar sasin e mbetjeve që supozohet që do të çonin në landfillin e sharrës për të bërë një faturë financiare më të fryrë dhe i bie dhe kostoja për ton shumë më e lartë asaj që i paguajnë inceneratorit të Tiranës. Ndërkohë që nuk duhet harrojmë pjesën e parë, pra inceneratori i Tiranës del si tek Porto Romano me kompaninë Demare SRL. Inceneratori i Tiranës merr dhe menaxhimin e mbetjeve në me një tender me negocim pa shpallje 10 milion euro në bashkinë e Durrësit. Jo vetëm kaq, por qeveria më pas merr një vendim që i jep mbështetje financiare bashkisë Durrës deri në vitin 2030 dhe kjo me vlerën 30 milion euro që prap parashikohen të shkojnë në xhepat e inceneratorit të Tiranës, në xhepat e landfillit të Tiranës. Pra, 15 milion euro për Porto Romano, me tender me negocim pa shpallje në hetim nga SPAK, kompani e lidhur me inceneratorin Demare SRL projektuese dhe hartuese dhe Kazanova, e cila është e njëta firmë që është përsëri dhe inceneratori Tiranës. 10 milion euro të tjera të dhëna me tender, me negocim, pa shpallje, prap në shkeljet ligjit prokurime publike nga Emiriana Sako për inceneratorin e Tiranës dhe përsëri një mbështetje financiare nga qeveria shqiptare në vlerën 30 milion euro deri në vitin 2030 prap me një destinacion inceneratorin e Tiranës. Pra një skemë e mirë organizuar, që nga viti 2018, kur nuk bën asgjë për t'i dhënë zgjidhje asaj që pritej të ndodhte me mbylljen e Porto Romanos, dhe gjithë veprimet e mëpashme që çonin vetëm në një drejtim, zgjedhjen me paracaktim të inceneratorit Tiranës. Në momentin që ti e ke të paracaktuar që çdo gjë do të bëhet me inceneratorin e Tiranës, ti nuk negocion më atë çmim, asgjë, por vendos që paratë e qytetarëve të Shqipërisë nga buxheti i shtetit dhe qytetarëve të Durrësit të shkojnë për inceneratorin e Tiranës, që sot është në hetim dhe po t'i kthehemi të gjithë historisë që ju e dini shumë mirë se si është krijuar dhe çfarë përfaqësojnë pronarët e tyre që me duar në xhepa morën 3 koncesione miliona euro, e kupton që kjo është një skem e mirë fillt, e mirë organizuar, e një grupi të koordinuar me njëri tjetrin, dhe në rastin ton këtu kemi përgjegjës kryesor Emiriana Sakon, kryetaren detyr e bashkisë Durrësit, dhe zotin Alçi Blako si drejtor asokoe i Akumit, që me veprimet e tyre kanë çuar parat në inceneratorin e Tiranës. Kjo është pak a shumë skema që unë desha t'ju paraqisja në lidhje vetëm me
mbetjet e qytetit Durrësit, sigurisht që Partia Demokratike ka bërë gati një kallëzim penal, i cili do të depozitohet jo më larg se sot në SPAK për zonjën Emiriana Sako, sepse të gjitha këto që unë ju paraqita, pra e gjithë kriza mjedisore e stisur paratë e quara pagar në një drejtim, qojnë që zonja është përfshirë në këtë grup të strukturuar kriminal duke bërë disa vepra penale. Faleminderit e hapur për pyetje. Zonja Zhupa, në SPAK ka një dosje që poheton për çështjen e inceneratorëve dhe logjika ta do që po përfshihen të gjithë ata të cilët dalin në këtë proces dhe në qoftë se zonja Sako ka bërë diçka të palishme, sigurisht del edhe në këtë proces hetimor. Ndërkohë Partia Demokratike po dërgon padi penale një pas një. Ka informacione Partia Demokratike që persona, individ të veçantë po shmangen nga hetimi që po bën këto padi të një pas njëshme në mënyrë të veçantë? Si që ju jeni ndjeni, gjithë shka është iniciuar të paktën me çështjen e inceneratorëve nga tre padi që Partia Demokratike ka bërë në SPAK. Pra dhe hetimi i SPAK nuk ka ardhë si një hetim vetvetiu i SPAK, po ka ardhë si një hetim nga padit penale që ka bërë Partia Demokratike. Dhe në atë kohë ne kemi bërë padi penale pa pasur të gjitha dokumentacionet që më pasë, i morëm në dispozicion edhe për shkak të komisionit hetimor dhe për shkak sepse aferat të tjera dolën më vonë. Pra Bashkia Durrës nuk ishte për shembull involvuar kaq shumë në kohën kur ne kemi bërë padinë e parë. Dhe kjo që ne po bëjmë tani është çuara e të gjithë informacioneve, të gjithë shkresave, të gjithë materialeve që janë marrë nga burime tona, nga burime zyrtare, por edhe nga të sjella në vetë në Partinë Demokratike, në SPAK. Në mënyrë të tillë që mos kenë as një alibi për të shmangur as një zyrtar të lartë të këti grupit të strukturuar kriminal, pa përfshirë në hetim, por dhe pa bërë drejtësi. Unë mendoj që ne sot po ju shpalosim shqiptarve shkeljen e ligjit, po ju shpalosim shqiptarve se ku është bërë korupcion, se ku janë çuar parat e tyre, pra ku është bërë vjedhja e parave të tyre, dhe nga ana tjetër është detyra e drejtësisë që të na tregojë që të gjithë janë të barabartë para ligjit, pavarësisht pozicioneve të tyre, dhe ky material që sot është në syrin e gjithë publikut, nuk mund që SPAK të mbyllë sytë edhe mos të shikoj të gjithë personat e përfshirë, dhe ne këtë lloj transparence e bëjmë pikërisht që çdo qytetar, por edhe organi akuzës, të jenë të vetëdijshëm për pasojat që kanë veprimet dhe mos veprimet e këtyre zyrtarve, që mendoj dhe i kanë bërë në mënyrë të qëllimshme për të favorizuar në këtë rast inceneratorin e Tiranës. Dhe mendoj që duke parë të gjitha faktet dhe provat që Komisioni Hetimor i bëri gjatë seancave, që ne po i bëjmë në mënyrë transparente çdo ditë, do të vazhdojmë edhe në ditët në vijim, duke parë edhe raportin final që do të bëjë Komisioni Hetimor, shqiptarët duhet të pyesin veten. Nëse do të qëndrojnë në anën e korrupsionit dhe në anën e hajdutëve, apo do të qëndrojnë në anën e njerëzve që i kanë qëndruar interesit publik, që i kanë denoncuar aferat, që po bëjnë gjithçka për të çuar ato para drejtësisë, dhe që para shqiptarve ne po qëndrojmë dhe po tregojmë që nuk jemi dorëzuar dhe nuk dorëzohemi përpara të tilla aferave. Dhe kjo është një zgjidhje që besoj qytetarët e kanë të qartë dhe është një zgjidhje që do të jetë në favor të interesit publik. Faleminderit. Shumë faleminderit, si që ju paralajmërova, ne do të vazhdojmë me dërgimin e padis në SPAK, për cilën gjithashtu do t'ju vëmë në djeni. Shumë faleminderit.